Kush na ka shajt ke live jot në valla, 30 vetë ku na shajt. Çka kam bërë? Kush na ka shajt ke live jot 30 40 vetë ku na çun njerëz të shtëpisë, bisedë, screenshot emrat e Po motrës vlla, shqire. ka voj tu ku e vajsh Peqinsi, ku e shoqi se ndek loja. Thash kanë punë të veta njerëzit, të shok. Po na kanë shajt o shok, na Po kanë vetë shajt. mos u shava unë, vlla, tha çka kanë këta? Si të na shajnë ata motrës shqire pa ju po shok. O vlla, për të shar, nuk kam pa gjë, unë do kanë qenë 8000 sa veta në live, o Nazar, nuk do ritruj kam edhe 8000 veta, unë, o shok. Mos i qi motrën, çfarë më bëti po bën o plak. Ja, Po thoshin ku e shoqi, ta tjetri ka punë e veta, o shok. Motra tani këtu na pa i ram qaf pa i hyn hak asnjëri të vlla, mos ja shi motrën pjellë. Ishte thjesht loja, tha ku e Olci, që rri për ditë me ty, thash nuk dëgjosha ku e Olci. Po Unë s'pres na ora, po- Olci, thash na Peqinsi, unë s'po prisja na këta thash. Ta intrigantët më si gjithmonë. Tash çfarë bëti po kot po. Jo, Po, po komentet po, s'po nuk po, vezi po, tani komentet- çuna dhe gjashtë unë thonë Komentet janë sa heq aty, komentet janë heq valla, po thash Kush ka shku, kush ka këtu më shkoj me emra, gjej thotë se do t'ju shi motrën, të t'ju shkojmë në shtëpi valla. Ishin 8000 za veta në live, e kupton apo jo? Tani nuk ishin të gjitha komentet. Edhe ti ti je heq do të gjitha komentet. Unë lop vllai po e pas emrin ta 10 herë ja shi motrën E komentet, kupton? ju shi. Ishim të lujt, ishim lojë, o shok. Shi ja raptor për si unë tash ti do të E sa gjej ti 5000 profesor euro Olci, valla, mos e edhe shajni serë. Olci, po lere, më bën intriga për Unë tash palidhje. ti do të gjej 5000 euro, që tu më qefa, unë ty se O, çfarë lidhje ka me u fshef, Unë valla, thash po ti di që gjej fshef. për kokë çunën e kam ditë për nesër. Po unë e di që ore shok. U e kam Edhe edhe mos për të vish nesër, fare. valla, fare, Gjore isha herë, rrugë, gjore, o nuk Nazar. kam Nuk kam gjë qenë fare me fare ty në o Nazar, po le tash jetë më bet se unë pse? s'prisa gjyshe në gjë. Po Unë pse s'prisa do unë pre- s'prisa gjysha si Po- pikë ti o shok. O vlla, po. Edhe herë, O, brazer, unë po, personalisht, le të po, thonë nuk njerëzit është asnjë gjë, nuk po prisha na shajnë nuk këto, prisha po të vishë shqirat gjyshe ne, pikë ti se e ta dija që pjellë nuk motra, gjyshe po, pikë. Unë e di që ti s'gjun pikë, e di që si e gjuj, sa as ti as ky poshtë. Ore ty ta taksa unë o vlla. Ore Ta po kisha dakord taks. ore. Unë Ta për veten kupto. time jam jam dijeni. Edhe thash 500 herë. Lëreni Olcin, jo vetëm për ty, ta tham për ty, për këtë, për Laçianin, për Kozakun. Po, Po mos po prisja nga Kozaku. Laçianin po e prisja. Nuk erdhi, tha kisha punë ku dëgjon punën e veta. Laçianin e prisja valla, se ashtu është muhabeti me Laçianin. Po ju surprizja Na valla. shajnë Këto motër shimat në pa i bo gjë fare shok. Shia rëm pjellë valla. E Olc, për ne i them unë vlla, këta debatet live duhet mi shmang vlla. Po jo, çfarë të batesh miku trunë, unë të isha tu net për qem. Shkruajtën mua ata në fillim, o vlla. Një dy tre veta këtu pse si i thash o vllai, e kam ditë për nesër o vlla. I kam premtu babalës dhe ja gjyra Jo, isha jo. për qef. Po Unë s'ka s'jam lidhje se ore Olc, Unë unë s'jam nuk ta kam, milioner, po o vlla. doja të thosha ty hajde në lojë, të merresha në WhatsApp, të thosha Olc hajde. Ore, s'jam milioner, o brother, po. Ba, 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 Ata Ti që ka kam, valla, unë di që se gjuj se shok. atë që kam mundësi. Ta këtë punë e kanë, bëj, qa- o qa shok. merrin trigat e Po këtyre, jo, me na duhet- shajnë këta motër shirat në pa ju bë gjë, o shok. Edhe plus i kanë heq njerëzit tu, por ata ata s'mbarohen, o shok. Edhe komentet s'dukeshin na giftet karin pill, e kupton? Le që unë s'kam pa komente fare herë, e kupton? Unë kam pa mbasi kam mbaruar loja, po thoshte, po Po, thoshte, po, pse s'erdhi po, Olci, ku e u shoh? E mërzit pse po me thoshe, ta. ku e Olci, ku është Peqinsi, ku Ditë ka është TikToku Kozaku, tu ku më është thonë valla Laçiani. njerëz të shtëpisë, Ose shok, gjithë se do ta Na fut Olci na telefonin. Peqinsi s'kam prit gjë unë, thash, valla, ata Kozaku. Laçiani po e prisja, sa është muhabeti. Po për çfarë s'ka sha njeri këtu, valla. Çfarë kam bë unë? Kam pyet, po. Po ja për çfarë? Kanë shajtë valla, se ka më kështu me fort. Ore, po e kam unë kështu. Ore Peqin, se dhe mund të kenë shajt, valla. Unë s'kam pa një të shaj. Valla, Nuk u kuptoj. Ke pas se ti ke qenë adrenalin loje valla, po njerëzit aty moderatorët që Familjar. O Vllai, baba. Unë pinjollit e kam bë porosi o shok, tu pi unë i pinjoll kam o vlla. Edhe i them, o vlla, pash njeri që sha njërin se hoqe vllai, ngel atri, a kupton? Po me çfarë Neze, neze, valla, problemi që ndron këtu. Unë eh, ishte Po vllai, emocioni unë me lojës. Fabion jena nga ta rrugë këtu, po me shat njeri Fabion se kam lënë o vllai, bu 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 i ka heq Po direkt. nuk le njeri ti di shumë mirë këtë, jo vetëm herë ti, Po, ore ti. valla, Ti po të çfarë ardh ka thotë? sha tjetri këtu në ka thënë se ti lase të shiva motrën. Po s'diskutohet, Çfarë ti valla. bën? E kupton apo jo? Po problemi është që po për të pyet kam pyet Kush të sha këtu ty e profesor? Hiqe direkt këtu të gjithë vllai, kush sha këtu? Nuk e leju njeri me sha këtu, asnjeri kurrë në botë. Është gjë e më e poshtër me lënë me të çaj shokët në Po qafë. çfarë autor po valla. Ka qenë 8500 veta në live, ore, është turp thotë, Peqin, janë 8500 veta në live, ku i kontrollon dot, seriozisht e ke ti? Jo, ja. Jo tre moderatorët ke si për 700 milion moderatorë si kontrollon dot o shok. Po se kontrollon dot o valla. Ore, gjë tjetër ne vlla, po mu në fillim ca tipa këtu që mu ishin si shok, mi boshin këto gjana. Unë i hiqja Tre shtatët. zëm shashin Olcin hiqe, Olcin si hiqet. Po tërboja vlla. Mos shani, mos shani njeri profesori këtu asnjëri më na rruni kajnë me intriga. e. Ai dje tjetri dje vinte këtu Po kur po debatosha me Peqinsin, komentonte na Peqinsi, sot erdhi komenton na unë, respekte po bale, thash po ti dishe. E po jo, po dije. Ke pas drejtim, tha, mos shkoj del për jashtë. No, babale. E kupton apo jo? Edhe shkoni komentet. Njëri fryn Peqinsin, njëri mbron Peqinsin, ne një vjen nga unë, njëra Peqinsin, njëra nga unë. O, vlla, këto gjona i dim në si, si kam hongër në herë, as si haj, o vlla. As si haj, mu merr, mu më shkruti robi im, o vlla. Iku truni fare, vlla, tha shia rob, tha, dil më tha mu nga TikTok, tha mos shoh më TikTok se do zihena bashk. Shia rob në pjetë. Të let kot. Po pa ne se përzi me njëri vlla, rri me 4-5 veta se di. Mos do të bësh ndonjë thjesht po pyesin për po ku është ky, ku është ai ku nuk erdhi. Po këtë kam pa dhe unë të komente, po jo për të sharë valla, për të pyet kam pyet gjithë valla. Ku është Olci? I thashë shko pyesni Olcin, pse më pyesni mua. Ku është Peqinsi? Shko pyesni Peqinsin. Shko pyesni Laçianin. Unë aty kam qenë. Në E, pra. fillim të lojës, unë kam qenë ty, ty vetëm ty kam ditë. Ç'lidhje ka ajo? Unë u thash në fillim valla, unë s'kam prit pikë as nga Peqinsi, as nga Olci, as nga një. Unë e dija na prisha pikë valla. Ore më vdek shë, unë kam ditë ne, unë kam ditë për nesër. Po s'ka lidhje më nazar. Llogarit unë sot unë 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 thash ty ta ma sill atë që ta udhim ditën e fundit. Po nuk ka lidhje më Olc, Olc, nuk Ta ka lidhje udhim për fare. kotën valla. e Edhe hut për ti ishe- respekt e vlla. Ore si ti se mos të ishe i zera se ke qenë. S'ka lidhje. Jo, unë aty isha më thonë drejt. Kam qenë. Po vlla, E kam- çka të qetësohem, unë thjesht shumë mërzita, s'kam çfarë më qetësu, vlla, Unë s'më ardha qetësu. shtëpi Mërzitem vlla, s- me na shajt në njerëz kot tani, pa lidhje fare, vlla. Kot vlla, pa lidhje. Kam qenë gjithë ditën rrugëve. Po shumë. pa unë ta kam hedh Gjithë story. ditën rrugëve kam. Ha? Kam qenë me Keonin Ta kam deri bo story, deri floje. 2 e gjysë ke lodra, s'ma ke bo. Keonit vetëm rrugëve Ta kam. kam vlla. bo. Po mirë, më s'ka gjë, o vlla, nuk ore, nuk t'ja kuptoni, nuk është muhabeti loja. Okej, është në fazë se ikim kështu ose se kishim. Se është muhabeti aty tek loja. Muhabeti është se story, muhabeti është që duhet të organizoheshim ne tamam, o vlla, se për 600 k, pas na ka marrë lojën, nuk është se ka marrë ndonjë lojë, Karin Piti që 2 milionë 300 mijë gifte tek unë, nuk kupton si ishin pak. Kanë gjyti kanë qi modhi, thonë 23000 dollar, për gjyti kanë qi rob në pjell. Por se s'tua pas 2 ose 3 si gjë. Po, Rri herë të një Po, intrigant. story, Pa unë të hek unë 500 Sa mërzita më rëfshia vlla, s'ndodhi Është këto një gjëra. intrigant Ndjej këtu. natë vlla. s- Tani shkruajnë Ja dhe sa pse vjen vëmendje. Orkesh. pa lidhje fare, po shqiptarë. Pa i hyn hak kujt. Unë e qetë. Vlla, ti kisha thon babalës do të gjyë 10000, edhe me s'mi shku, por vlla, unë i thash vlla i Lido, i Luani TikTok çat ke mundësi do ta gjuj, i thash vlla. Por as kanë qenë të gjithë aty Unë- 100% unë i thash- adresë që unë aty. i thash, Kanë unë qenë i gjithë njerëzit në lojë, Vlla, o që shok. janë intrigantë. Tre katër veta për shembull që mua më kanë shkruajtur mbrapa, po të ishin ata tre veta do ishte marrë, kishte mbaru punë, o vlla. Se babalja, Njerëzit kanë dhe punë të veta, o Babalja shok. rrim gjithë ditën, vlla, s'mund ta lejon njëri të shaj babalën as babalja mua, vlla. Se ne rrim për herë, unë më shumë me babalën rrim live, vlla. Se Fabio hy i herë, hy 7 ditë sy i muj. A kupto Fabio i ka heq dorë, edhe Fabio shkret për këto gjona ka heq dorë shumë. Se s'ka heq se se në burg është. Di edhe ai me me kalo, se ai në burg kalo kohën, në shok. Po për këto gjona i ka thonë X-i ja kam shqirë, në pjetë. Se, a kupto, po. Muhabeti është s'mund të rrim ne me njëri tjetrin, e të shohim të shajnë familjen njëri, të se, Po, po. se i di me qenë ordiner. Vari Karin për zot. Si e si byllë. Po mund të kalojnë valla njëri, dy se unë si shoh valla, e zë Pinjolli, po se unë s'kam shumë moderatora, unë Pinjollin kam edhe dy njerëz të mi, valla, po ato flen gjumë. Nuk është se janë në qarkullim. Jo, do të më ik debateve live. Po vlla, unë si rri di ti e ke pa më fat që të largohem vlla. Unë dy debate me ty kam pas vlla, jam mërzit pa fund vlla. Se vet po jam mërzit më shumë për ty se ti je në burg. Edhe unë më zita dy. Unë më shumë mërzitem për ty se ti je në Ta burg, kam o hap Fabio. telefonin se më vjen zor me shtime Po Fabio, ti je në burg vlla, unë dali xhiro, e them vari karin e kaloj. Lidhje. Ti harrohesh. Jo, me pas debate. Po, ti Ja si duhet po, me e, rojt mos këta mos muhabeta më- këtu në live, për zotin. Ana me shokë të jam atë shturp që Jo, jo, me njëri tjetër në shturp në Për zot. internet, po. Po njerëzit shehir duan o vlla, ne kallata bëjmë Jo, më Po çfarë të shkruani? Por po, Peqin, sa shuhet, po ne jemi këtu në për live. Jam unë ti, Edhe Fabio, më- Hoxhi dhe tjerë në me me radhë, Vazhdu në që mbrapa. muhabet pa lidhje. Po s'duhet me fol me intrigë, o, o vlla. Ai të gjuha Peqin. Ore nuk flet me intriga, njeri nuk flet me Edhe intriga. mbrëm vlla me babalën. Pse s'dole E të kupton? Të dha të ushqimin. O vlla, me qesh me gallata unë s'mërzitem kurrë, o vlla, unë e di se babala s'ma thotë i fjalë me mu, me, me ofendue me mul, as ja Jo, them. jo. Po s'ka shansa si të S'ka tulën ty. shanse, Me mendoj kekeneti kurrë, ti. vlla. Ore ti dhe unë me kekenetin live. Po çfarë po them, unë se menoj kurrë vëlla, edhe rri lirshëm, edhe po më gacmove me ndonjë gjë, më hakari fare, se di se s'ma Po ka jo thonë më me të s'ka keq. lidhje vëlla, unë po të E di gazmoj, që gazmoj s'ma të ka thonë sy. me të keq. Po vëlla, po jo të na a kupto, e di sa jam mërzit tani edhe me këto. Me thënë drejtën me me Peqinsin kam pas si inatin po, iku kaloi tash. Privat, o baba, le gabim bërë. O vëlla, o vëlla, edhe Ta unë jam pas mërzit ti. me Peqincin për një A? gjë, vëlla, po e kam marrë në telefon, i kam thonë o shok. Po brother, po si, tak, shnet, ma bo halal mu, ma Po bo halal Peqins unë ti. të ndroz vëlla. Shoku Shoku, jo të shoku rrinë ti thotë live. vëlla se bëjmë gabime, është se vetëm Zoti Një s'bën sekond, gabime. Të oj, respektoj, oj. jo, jo, gjë, gjë çfarë du të them. Po. Nuk bëj njeri më të madh nga vetja, këtu o shok. Edhe këta që gjujnë, më respektojnë, i respektojnë maksimum. Nuk i lëpihem njeriu s'ka shans, o shok. Gjithashtu dhon. E bravo. Që thotë do qëndrosh kështu? Unë? A theja bravo vëlla, unë tash do kuptosh më beta apo do kuptosh? Gjithashtu dhe unë. Po do qëndrosh kështu je tamam thash. Të kam kam bërë një piçkni për zotin, thuaj po. bëj. Më lera atë biçin, sa më më qafsh Mos tash. Lera sa vazhdoni më këtu, o bete kot. Peqin, o baba, le mos vazhdoni këtu. Për zotin unë jam i gatshëm, për zotin jam të them me pikë, me presje, çdo gjë, ç'a dush ti. Po ç'a më the ti ti, po ti më the ti e mu i ke fut dritaret ti këta se të kanë gjyt pik. E mba me ç'a më the be? Po, po Pse mërzit. më kanë gjyt pik ti më po na kanë dritaret e kundit? Po s'ka lidhje pikat apo Ne se na shok, o vëlla. Dritare o o peshin, Po shoku, dritare pas kanë futen futur ne njerëzit që të hec dritaret të kanë gjyt muhabeti. pik, ora ç'a më beti bën ti o shok. Dritaret futen njerëzit Hape që po të sa ty hec ke sa pik muhabeti. nga gjyt, hape. the. Sekondë. Ç'a më ç'a më beti po bën, o Unë peqis. un babalën e kam njoft në për- në WhatsApp. Nuk i mbaj njerëzit tu se fusin, ka dhe njerëz Oj. tu, hajde këtu sa dush, ke moderator O, njerëz sa dush babale. të rrinë tek unë. Zero Babale. pikë o vëlla. Babale, Rrinë o, njerëzit babale. tek unë se gjujnë pikë, jo. Gjë mund, të bëjmë një bashkëbisedim. Unë ty Jo. kam njoft në WhatsApp. Jo. Çdo gjë okay. Unë kam qenë arrest shtëpie, ti ke qenë burg. Edhe ti më ke thënë mua, të njihja, më thon drejtën. Na prezantoi Marceli. Po. Edhe ky më tha mu, unë jam kam u prezantum, ha, s'ma men ke Instagrami. Edhe u kujtova, thash po, të maj më. Edhe të flisim për ditë Fabio, për ditë, për ditë, ky arrest, unë arrest shtëpie, ky në burg, ke shoku në burg, është në arrest shtëpie. Ne ishim tre. Si që bojsha unë me Olsin ku ka të në Francë. Po pra, edhe i thash unë me Marcelin këtij, o vlla, thash, futi fare live, do vlla. Se ky ka qenë me kohë në Instagram, që bote live. E maj menu. Ja figurë publike. Bravo. Edhe i thash unë këtij, futi, futi, më vjen zor. O vlla, futu, çka ka për çfarë zor? Jo më vjen zor. Kupton se këtu shashin, apo, në ky Apo s'ka qenë kështu? Po mirë se Po ne shikoj që janë s'kam shumë dashur me veta futën, deri a, në Marceli janë situatë. futën, se s'kam dashur me fut fare në live unë atë. Po, edhe unë këtij i tham futu, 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 në u fut ky. Edhe unë këtu të kam njoft ty unë, vëlla, nuk kam njoft në TikTok. Kur? Kjo është muhabeti. S'ka lidhje o TikTok. Mos ka masi të Kjo keq është nga muhabeti po. Vëllai nuk ka lidhje Mos ku kam njihesh, ka Atë që lidhje ti the respekt, dije, vëlla, ku unë nuk ç'është respektoj njerëzit tu, shoku im, se kush më gjum pak gifta, kush më gjum shumë gifte. Që ta kuptosh ti peqin, tu ku jam unë, pikë pari, e di çfarë lloj mbështetje du. Po rëndësi ka moral, morali, ja, shok, morali. Du mbështetje morale, Si morali në burg s'ka. nuk du asgjë mbështetje tjetër. giftesh. Se rotë e shtëpisë asnjë gjë s'më bëjnë giftet Se fare pa zor. burg s'ngel njeri në burg, vëlla, se ka njerëz, ka gjona, ka lo. Po, fiks, fiks, fiks. Po, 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 non, jo. Po kështu për nis muhabeti. Kupton? Ti më the mu i llaf, unë Edhe kjo thash ishte ideja, edhe kjo ishte ideja që unë thash që shne, që më erdhi inat, që më hoqi Edri follow se kisha respektu tamam si shok. Edhe një shok nuk të heq follow se heq unë moderatorët. Të flasim si burra ato vëlla, sigurisht tamam. Ti ke një javë parë, dy javë të parë të live-im. Duke kaluar aty, unë duke të fol, s'ke përshëndet. S'ke kaq. Do thotë që ke diçka, nëse ke diçka ma thuj. Jo, më gjë. O babale. Një shok, Nuk ka Vëlla, lidhje o gjë, ti, o vëlla. ti po i shih, Ka sa ka lidhje gjë, mundësi do mos të ti flasësh në emër tjerë, vëlla. mos u flas hiç. Secili ka emrin e vet, secili flet vet për veten e vet, vëlla. Jo, o Kjo ishte babale. ideja. Nuk e Jo, Po kam vëlla, gjë mu atë. Fabio Dushum ka gjyt 1 E ke milion e herë. ke vëlla. pasur çfarë po them, po Pa them. loj, pa Që kur loj. njeri Fabio respekton Dushum tamam ka të bërë zemër, loj, vëlla. unë si Të gjyta djeg hiç. ti shiko vëlla. Flasim drejt të djeg, As nuk po e ta heq, jo diskutu po fare pasur muhabeti, menoj ka është. pas shok. Fabio E Dushum s'ko ka me gjyt qenë po ka qenë deri keq. Pa fund, o shok, pa Deri fund. keq ose pas jush. O Nga çon, burgu. jo e o, o ti, o babale. Pse? Si, mo hej do të njerëz që më kanë O, respektuar. si se kanë më burr. Pse ma the mua? Ma më takon mu, unë jam shoku jot. Unë Edrin e kam njoft ke live jot. Pse ma the mu? Ti ke numrin e telefonit. Po Po bie, po ma tha mu, mos fol o vë. Ora s'ka çfarë me privat, në ikë më bet, ka punë më bet. E po do ta kishe marrë, mos ma thoj mu. Ka ikë se më bet. Qa të them o babale, nuk ta kam thush mua si gjë për më për tjerët. Kupton, bë çfarë dush valla, merr në telefon. Jo, jo, s'ka, jo, faji është imi, me, unë unë e pranoj këtë, faji është imi, se marr njerëz shumë afër Po, zemrës, Fabio, është ideja. Bani dhe me Ta kisha ul zonin pa dashje. po. S'po të gjosha hiç o Fabio për zot. mos e rruj kaj. I marr njerëz shumë afër Se zemrës, di kjo është e ideja. valla që isha. Dhe problemi im Se kjo di është, se kur di merr se njerëz si marr pa njerëz ty, shumë afër afër zemrës i pastaj mërzitesh. e Tani po kupton? më thoshin këto. Mërzit veten, këto e kupton. çfarë thoni. O logo, çuna, faleminderit. Shkëra, të bë. Hajde mirë me këta tani. Telefon. O Klevi. Të dhe djolës për punën e shu, po nuk shikoj vllai ty, nuk pres të gipsën aty se ke një djalë, ke familje, unë qatë të një moj ty vlla. Me O, që Fabio, keq ti- ka më ot, një O, më. vlla, ti je i respektueshëm, o, Fabio. Për zotin Çfarë ti çuna janë shumë të tek tek live im që nuk gjejnë Po, gifte. bre, zër, Po, nuk po, diskutoj, po, po, vlla. keni këtu me Po, Xhulio me mos- lloj po, robësh që mos e rrinë do këtu t'i që gjosha më. unë. I Edhe luan Xhulio respektoj babale, s'ka se lidhje i fare gjot, giftet. po s'do as do bëj boss as do mul. Sikur folim gjithë merret vesh asnjë. Po vllai Kemi se po do si ke lajmi i Kozakut, valla. Flet njani, flasin të katër për herë. Veç te Kozaku ndodhin këto gjëra. O Fabio se do i gjusha vllai i luan as pos nuk u bosha, as pa bukë s'ngelsha. Sa fjalë për mua. Po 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 ty, po po them që ti ke- ke gjujt katër vlla, pa shon as loja as i Jo, Kam gjë. fjalën vlla çko. Ke respektu 1 milion Nuk e herë. shikoj fare, o vlla. Unë qatë një moj se ke një djalë, je, je, kupton. Se jam mirë, se me qanë kesh, tha më holës, më qo 200 euro muj për Po muj. s'bohet fjalën, po s'bohet Do fjalën. me thënë, unë që shtu unë funksionoj, o vlla. Po e di, Kur o, kam, alla, kam, po kur s'kam, s'diskuto. s'kam, o vlla, s'kam. Të kërkoj, shoku i kërkoj, mos me Po pa. në- po s'është turp vlla, se me shokën e miqet Shok të unë i kaloi konsideroj si tjetër. vëllezër, vlla. Po normale vlla, se kur e ke shok tjetrin vlla, shoku është për hall, për qef, për çdo gjë vlla. Nuk i Për them moçës se dasëm, gjyti për gifte mot. ti privati, sepse nuk prisha unë gifte, e di shoku, shumë mirë, nuk prisha gifte, nuk e kam moçën unë apo tjetrin apo tjetrin për gjyt gifte o shoku. Asnjëri këtu s'e kam pas për gjyt gifte, o gjigant. O Nuk vlla, pres ke njeriu të gjuhë gjejë kush ka gifte. Kush mundësi respekton, vlla. respekton vetë, nuk i them njeriu, do ti privati. A je në rrezik apo jo? Kjo është ideja. Nuk i them njeriu, për çfarë i them unë hoxhit? Ka hallet e veta, ka punën e veta. Është familjar tjetër, o shok. Vlla, unë ja di gjana tolësit mirë. A të arrish ti kalamajt aty? Për punë lojër është me ngatru holësin, unë që të... Është lojë TikTok u vlla. I bere, Nuk po- po... Ha? Si? Si? Qa të thëmë? Në cilën Po, do po, foljet? Valla, qa po thu, se s'jam të të kuptu më. Ore, i thash ti këtej, po thoshe pse si the hoxhit për gift. A po më gju, a po më gjoni ju mu? Po, po. Po. Po qa thu s'të më gjej? Kush tha s'po të gjejmë, po të gjejmë valla fol. Ah. Jo pra, o vlla, që të thash. Presi, Skocez. një këna Po holësin. vlla, na herë bëjmë gabim vetë ne se gjonat që kena më për të sqaruar, i sqarojmë telefona vlla, se ne na shok. Bëhet fjalë, o vlla. Vlla, më mirë, më mirë kur kam gabim them apo vlla shok, se shok Unë kështu funksionoj vlla, unë e pas Jam me t'ja tërën fut qatë. original, vlla, ti futja nga i me ujë. Të qenë të gëzuar. Të bëj mirë. Gëzuar, ja pa pi gotë verë për ty e Fabio. Po po po. Ah. Kara, Bëft mirë gjak edhe jo. viva la bidoni. Viva. Viva. Po çfarë thoshin? Po çfarë thoshin këto për 600 pikë? vlla? Si ka mundësi për 600 pikë? Jo 600 pikë, ore, Ai 600 ka k. bërë të lyti jem ky o Olës. Lojën e kishim mirë ne, po hajse se ditën me menaxhu. Pikë të tu i kishim. Gjunafër, po ta kisha fitu. Po vlla, unë atë ditë me rezultatin kisha 2 milion pikë e prapë Unë kam prit ke loja më shumë, shumë, shumë kam prit. Po s'ka lidhje, njerëzit erdhën. Kam prit të do. Shumica e njerëzve o vlla, shumica e njerëzve kanë qenë aty. Fabio ishte aty. Do ta kaloj të, të paktën 3-4 milion. Babalja atë. Për sot. Po kështu, po çfarë thoshin këta se s'është hap as herë 3, as herë 2, as gjë. Po s'u hap për. As Si ka mundsi? Po s'u hap. Shumë veta vlla kanë qenë aty, nuk është se s'kanë. Keshmoni, Kesh mani s'karikohesh dot, e kisha unë adresën e keshit, nuk karikohesh dot, valla ç'të bëjmë. Me zor sa karikojmë dot. s'karikohet më keshi se është Shqipëri është problem. Jo më s'karikohet ka adresë amerikane, kërkon taksa apo. Po. Po, po, Marilo, po. Aleksi ishte këtu prap. Ka pas shumë veta apo që ishin e burr. Profesori ishte këtu. Kishte shumë burr. Eri, James Bondi. I kisha dhe 200 kë, për ne të thash sy çuna dhe ta shtym xhipin. Po e kisha në bë, po problemi qëndron tek fundi, duhet të kariku më përpara nëse nëse prisim më shumë, kishim kariku më përpara, kishim marrë lojën, nuk kupton. More fare me lojën ti. Shumë mora fare se në vlerësova lojën se nuk thash, nuk thash, o vlla, po tash i kam thoshë më është gjëshik. Çuna te që kisha më thoshin është i dobët, është i dobët, është i dobët. Kur më thoshin është i dobët, tash vari karën, por e rrafte, çfarë do merrem kot, e kupton? Jo, or Fabio tha është i fortë, vlla Fabio ditë. Veç Fabio thash i fortë, po. I thash se është i fortë. O hello. Loja, dola atje dhe kontrollova kush ka ka. Edhe Myrto Zuni, edhe Averi jon pas ka gjujt. Po, edhe Myrto Zuni ishte. Ishte edhe Hello, ishte Çeki, ishte Profe, kishte ishin shumë më burja që aty kanë bë, kështu e kam hedhur atë listën. Këtë çuna që ato të kishin gjujt dhe nga 100 kë, prandaj thash foli çunave gjujnë. Gjynaf për aq me shik. Nuk kisha unë. Shumë veta kanë mbrapa loje, vëlla. Kanë ardhur njerëz mbrapa loje, kanë qenë mbrapa loje. Mbrapa loje, vëlla, kanë qenë makinë tu ecë. Po çato gjusha në për të gjusha i Luani gjorë, por Ora shumë veta ishin mbrapa loje. Ato gjusha, ishin gati, ishin gati 200 sa kë kanë qenë kanë qenë njerëz që kanë mbrapa loje. Loja jerm. Unë i kisha pikë të vlla, se mu më erdhi, më erdhi, më kishte çu gango sot i porosi me, me një shokun ton, vija im gju dy TikToka, në drek, sa hyna live unë. Ha kupton, unë kisha, i kisha, i kisha ato pikë, nuk është se s'i kisha. Po si hik, i kam hyp makinës, kam, kam ardh, kam qenë me Keonin ke lotrat në drek, Kam marrë, kam sjell Keoni, kam hyrë makinës, në dy metë e gjithë kam marrë shtëpi. Një gjë s'mora vesh nga Olsi pse na shan. Kur na sha Olsi vëlla? Jo, Olsi shajt ata që kanë shajt të shok. Kush ke shajt ti ti shif shajrot në pjellë. Nëse s'ke shajt, shif punën tënde. Ore, është profesori po komenton, ore. Aha, profesor, po ç'ti, u ka më shajt profesor, çaj jam vari kars. E, po dilin për vat, më që janë të muhabete kari, më po, jo, po ha ky kështu, vje po më shajt ky kështu, po që janë të palidhur, Ja, u po sqaruam, janë kare tri kështu. Po jo, është shumë shaj njëri njerëz që që rrinë Ky Keoni 44, si ka emrin e emrin e Keoni 44 Nazar? Po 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 se ma çove jo vlla, se i kam shkruajtur unë atë për rritë qet. Ma kam folë me personin privat, unë. Më shkruajtin privat e pash, i kam shkruajtur atë. I thash, Ta shplaj një herë për fiksim? leje se është fola unë unë atë. Leje se se unë. I thash, qa do më bëjë, unë s'kam pa fare, vlla. Çka thu, s'ka shatë, se më shajt tu në live tim, vlla. Pik të latë, pik, më dash me shajt qaj vetë, vlla, më se më ordiner, më shajt tu në live. Po bale, po më nuk është më mirë të flasim në privat. Ore, mbyll muhabetin në çfarë ka, po them për atë që po komentua ti. Po ça muhabeti si që unë më mu më erdhi, me dysim ka ardhur, më ka shyt ai robi më shumë. Po se Peqinsi këtu ka, o vlla, po Peqinsi këtu ka qenë burr. Tek live ka qenë, te nga fillimi në fund. Po, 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 si që unë ishim live me Peqinsin. Po, bale, Edrin, jo shashin, përmenshin emra, kupton? Mu Edrin, Laçianin, Kozakun. Kozaku si gju. Gjithë s'kam pritur në njerëz gift, as në Kozaku, as në aty, as në Olsi, o vlla, robt e shtëpisë nuk kam prit gift, o vlla. Më kuptova. Okej, na Laçiani se Laçiani më tha do vi, o kupton ishte aty, okej, për shembull se Laçiani edhe kanë vajtë, o kupton, kjo ishte ideja. Po Laçiani tha vlla, si ishte aty, tha erdhi mbrapa i gjujti iku. o kupton, Po bale, më bënë një pyetje. Qa pash unë? Unë nuk pash, për të më thonë drejtën nuk pash shajt. ma. Po si s'kishte sharje pra. Po, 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 Për çfarë s'ka sharë njeri? Kam pyet po, për të pyet kam pyet gjithë, po për çfarë jo. U Pablo. E pa, folsin me kunje. Folsin Se të i hapë vlla mesazhet fare vlla tani se. Po mirë kanë thënë ku janë shokët e njëra tjetra kështu, po tash dakord ku një kanë folur, po jo për të çfarë atë që. Jo, jo moderatorët. Ore. Unë pash moderatorët. Ku janë shokët, ku janë shokët? Ore, edhe moderator nuk e gjë që këtë gjëre. Ju thoni hasësh moderator ai dhe kontrollon babalja. Nuk e kontrolloj unë këta, o shok. Jo, unë pash moderator për ne mërzita, për ne thash unë jam këtu. Nuk e se edhe ti mund të kesh moderator, sikur ka ai moderator aty, e ka shanë robt moderatori Nazarit. Po tani është shika, më shkruaj se më shkoi për sot në live, vëlla, ta shajnë të muhabetet jo shok. Jo, as unë se pranoj të shaj moderatori im dikën, se pranoj. Ti jo, Ça bone ti Geoni, ta them unë se ça bone. Tashi Ozi po ta dere të muhabet, do ta vazhdoj shoku, të muhabet. Ma leja babale se u bëm si lakena. Bëm si ordinera këto apo. I shkruaj unë private për rri shetë. Të shkruaj ture, po bën koment tu ky zotëria. Rrim punëtat e tjere shok, rrim punëtat edhe gabimi që është gabim. Se si jam ignorant. Kush e ka me kunjë zemër? Filme. Ky komenti që ke bërë tu kjo. Kush është ajo tikur, o bledje. O garder kuksi. Fiks për zot. Ja vete otro dias. Ama kjo ana. Që të bolës? Xhubja, xhubja, xhubja vete otro dias. Ama kjo ana. Për Po pse pse Goni, kush e shau? Kush e shau Nazarin? Tash unë po them edhe një herë që ka. Ti 44. Po them ika ndej nga Olsi, si dhe mos komento më këtu se do të shplaj. Po, Ke sha profesori me koment atje. Stop Akiro. Stop bro. Tani bie që po na shajnë se qëndruam korrekt. Në shoqëri asgjë tjetër nuk bëm. Bro, esper. Jo, profesor, s'ka gjë Olsi me Nelson. Problemi që ndërë tek moderatori këtit. Lëre ha, thoja, por pak, po që i po qefin këtyre, thoja, profesor. O vlla, është komentu ke oni o shok. Ai, Po, qa jo ke oni. Ai zotëria që ka emrin Geon. O, të Si mille komentet. Ku di ke oni i vogël me komentuar. Po si takon Çuni profesori? vetëm ta ka Po bërë. s'është kjo oni emër, jo, është kjo oni, është një oni moderator e ka vënë emrin kjo Po po oni, them nuk pas. pra, është ne ke oni me komentuar. Po Po, ç'ti babale. kjo oni im, se s'ka shans me bo kjo oni Po im, edhe bale, që unë nuk i se takon profesorit klasin Po për live-in s'di, me ta. dashtë. Ka boni edhe, si mille komentet, se në lutet mendsh. Vlla, po nuk ndryshohet muhabet, komentet do vazhdojnë. Kështu që mbyllni këtë muhabet, mos e mos e mos e Po ja, vlla, unë unë mërzita një minutë vlla. mos e diskutoni hiç. Se sa arrim bëjmë muhabet për këtë çështje, vazhdojnë komentet. O Pablo. Hajde, unë me Peqimsin, ti me Olsin, me babale. Hajde Peqims, i dhëm sulm. U mërzita shumë, o vlla. Këtë muhabet. U Mos e bë më diskutoni më. Ka i këj një 2 milion pikë, Peqims. Fik, vlla, se u mërzita për zotin, që më bëj shumë. Prove ka deri, ka deri ishte këtu me 300k. Backup. Se që është me zitë shpirt. Më mungojnë të një 50 milion euro. Pi pim bidon. O Iliana. Okej, Krist. Ur keni pas në rast në gjë kështu? Ajo këtu, Krist. Ja, atë vlla. Hysa. Gucci. Kam e të drejta. Po ky fshatari nga Lushnja. Fshatar ku ishe ti? I ke profe natë, natë. Ere Pablo, E, po dalim i hem privat në vëlla. Po le tani këtë muhabet po për prapë ti o burr. Shko nga shko ka i muhabet. Privat, privat, jo këtu. Mendova se Pablo do kap 50-ën sot. O, Fabi, dalim hem privat? Kemi që me dalë më vlla për lenjë këtë muhabet o vlla, akoma me këtë muhabet o burr. Po du të shprehem pak, se nuk shprehem të, se s'kam Po se. gjithë ditën ku keni qenë o burr? Po të shu boni Në dritë. darkë, në orë të natës ju kap ju ajo. Po hyjmë edhe privat që të doni, edhe të hyjmë privat, hajde hyj privat. Po qa privati, o vlla, leni, flasim private, po po leni të muhabete fare, shë. Diskutohet, unë do vlla vetëm për, për vetëm se më shkruajtja i robi im u mërzita, se unë- këto komente po më shkruajshin mua vlla. Ja u dhash i përgjigje, ikja na na shkalova, isha tu qesh, tu po gallat, ku të hysha me babalin dhe i thosha na e po Allah, vlla isha rrugëve. Unë s'kish- s'kisha premtu 1 milion euro, ashtu. Do i gjusha 200 euro, as as nuk do ngelça pa buk, as as i gjë, vlla. Qa interesi është i thoj eh, Diorit? Qa interesi ka këtë Dior? Komentoj dhe njerëzit që na njohin, po le të tjerët. A më Dior. Qa interesi? Çfarë po thon? E mos. Interesi, vlla, interesi. thot. Qa interesi thot? Ore mos i mbyllni. Sa i mirë. Po di unë ti ke thënë interesi, Dior. Di unë se Po interesi. vllai, nuk lexohen komentet o peshit, se komentet o vllai janë A ku dëgjon a burr? Po këti ja çojnë a burr se janë këtu hyn si ai duta këtë ka unë burr. Direkt ja çojnë privat ti, shi si për shpërkan ky? Po vlla, diçka diçka bëhet këto pas pas Po shkon. moderator e ke, vlla, le interesi, dhe njohim dhe ne Diorin. Ç'lidhje ka këtu, qa interesi Dior? Po jo, Dior, shko shkuja nga ai. Ç'a interesi thuja Gruaja vetë. ime, çfarë thje ka gruaja ime me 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 shajt këtu, vari karse. Ta njeh sot Diori, ka kaq kohë që ka Teon Nazari. E i ka nëse po të shi motrës s'merret gruaja ime me TikTok, kar. Motrë shqerë. Ja nxjerr Po Dior, duart. Dior, pas komentin aty se ti për ke e kishe. Po i ka ne gje shokët, pjellë motra. O vlla, ose edhe dalim privat ose shpër, ose shpërndajemi, se pranetëm këtu varikarin, fillojnë ta me komente shok. Nuk kam nerva më robt. Po pa ndalojnë ata me private që bën screenshot, nuk ka si gjë. O, të ata la verja, la intriga, la TikTok. Po thashë Dior, thash mos kishte ti ndonjë gjë, thash halli i madh, Dior. Ore Pablo. Po, për mu s'prish, mu s'prish shefi një herë, vëlla, unë unë kur e kam i gjë e them, nuk ndryshoj. As nuk i hiki muhabetit, kur bëj gabim i them, na e bo halal. Po vlla, mu më vjen turp me punën se gangster këtu. Të vras, të bëj, jo, kështu. E sa turp më vjen. Qeri. o. Këtu, këtu. Deri në çuna, o çuna. Deri se nuk ka ndonjë gjë këtu valla. Kur të lozi Nazari zoti vetë unë. A jeni të jeni rregull. Po Nazari s'loze, po. Nazari s'ka me qenë loze. S'merr njeri mu seriozisht. Leonard. Për zoti vlla dhe ty. Unë qetë. Sa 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 ne ma kemi marrë me fjalë me nënën e e Bledi. E që jam modën dhe kujt ja kemi dhënë ne mundësitë me, me na komentu, me na mësu, me na shajt. Po këta bëjnë lojën si ta duan, o vlla. Rob të shtëpisë, mbylli mbylli komentet, mbylli komentet çuna arrini rob të shtëpisë. Motrën pillë vlla. E, po si e bëjnë, si ta doj trapi këtyre, o vlla. Është shajnë këtu, venin ne e lëvdërojmë, shajnë mu, kupton ti ç'a bëhet, o vlla? Unë është vlla Se se e këto di, gjëra që vlla, e bëjnë di. njerëz që O vlla, Sa bani dhe ti vlla motrën. Ja, rob pjesë, tani jena si, e, unë me hik tani, ne e kena hongër këtë pjesë, është, ndash të rrim, ndash mos të rrim. Eksis. E kena hongër tani. o Pablo, o brother, o ç'a bën, o të Ne shkoj. të mund në herë o vlla, e vetëm gjë që jam bë pishman në jetë jam bë për si TikTok. Ma thoshte Olsi më Kam ikë, humbë pa ç'a gjysmën të e jetës këtu. në burg, s'du me ja ditë. Peqicit, o vlla, unë peqicit e kam thonë, shumë privat, kur e kam pa i herë, ishte me ja tre veta live. Sa kishte hy. E qesha unë, i qesha unë. Po Çdo ti këtu e budalla. Pe jarë kot. Po i ke po nga këtu. E, për zotin, unë kam ardhë kot, kot fare këtu, se që du, unë këtu unë se kuptoj. Po, valla, po ne kena ne ne kena hongër se kena qenë shumë Instagram, e ka. Po unë s'jam as këngëtar, as nuk i bi gjestit, as klarinet. Gjesti. Ne, ne ku t'i bim ne? Po ju, ju, ju jeni, ju jeni në burg, ju ka Nuk një janë jo. ke këngëtarë, s'janë ke kështu, po ne ku t'i bim? Po vlla, ti je në burg ta kam hije. Lapidoni, ne i dim Ti s'ke Lapidoni, çfarë të brazer. Po lesa është talenti jonë, është gjë tjetër. Jo, jo. O vlla, ti je në burg, ty për zotin ty po balës ka hije. Për zotin, çfarë të bëni ju më vlla? Ore, Peqin, një natë tjetër ta diskutim. Se shtu kemi hyrë në fillim me gjithë, valla, se ne kemi qenë këtë shok. Unë jam bë pishmon për Këtë zotin. shokët bashkë, ne si mi marrë me Po vlla, unë me Fabio kam pas let 100 burg, unë isha në burg në Francë. Ore Po, unë Peqin, live- ore çuna. Unë live nuk kam hyrë ndonjëherë jashtë burgut, ku kam qenë, jashtë burgut s'kam hyrë. Vetë kur kam ardhur këtu në Spanjë, që s'kam pas çfarë bëjmë në shtëpi, a kupto? Se unë s'kam qef me dalë, valla kam unë, po s'kam qef me dalë me u përzi me lloj njerëz se i bi me lon Po fëmijën vlla, rrugëve. e, unë kështu Edhe kam prandaj mirë. s'përzihem edhe Unë rri në qesh shtëpi. po- Kur dal, dal me i shok, me i mik, me i punë që kam punë, që duhet me dal se kam hall. Po që me dal me pi kafe, me net rrugëve, me nëpër Po lokale, pastaj. s'm keni pa mu ndonjëherë, valla. As s'keni për të më pa nëpër lokale në kafe. Fama ka pasoja, po I unë ka si marru. me nisa. I kam marrë Jo, unë punë të valla, kafe. Nuk kemi lidhje me famën. ne, valla. A kupton? Fama ka pasoja, po unë si... Unë Edhe isha- mirë e giganti. O babaj, si Rrini tash, Do, po do, bëjmë e, kot, o babaj. se gjithë duan famë. Rri tash Fabi, më lër të flas. Po se do do ndodh me keq kuptim dhe sone, po e dhim dhe sone, na qoft paqja zezë. Po jo, ore, ç'do dhim ne. Jo, Ne jo, ne dy, jo, jo. po e dhimi ne dy Po, po, varikari mos e sy. Valla, po na le, po në drejt që ta haja, po që na shmenë, o burr. Ama, O vlla, po lëre iku ky mohabet tash, çfarë do të them kot. Kozaku dje, leje të marrë valla. Unë për si datën Fol. pas po kam e- jam zënë me klebin, o vlla. Që mos Po. të vjen, mos u japim vëlla ordineri mundësinë me na shajt. Pra ne unë të isha gjithmonë në klebin, mos çaj, nalu, nalu, kam jetën, o vlla. E kupton? Derisa dhe unë, se isha të kujt e boj gja me gjithë zemër, se ja keme të futme, mundohesh me ndihmu, se kjo është e drejta, edhe ai nuk e rrukajnë, të hik truni, dhe pra ne u çmenë unë me klebin, o vlla. E kupton? Se kisha dy vjet, mos, o vlla, mos. Ne kishim Bim. shoqëri. Ne kishim nevojë për kuj, o vlla, ne kishim një tjetër. Hyshim për qef, o vlla. Aj, aman, ishim në WhatsApp, hajde iknim. O lajm. pinjall. Ishte qef mu shpreh, e ngjonim ne. Po ta nisim këtë historinë, që shtu ka nis. Pun kemi ne me famën, më breze. Po brazer, o Fabi, a kena ne dy vjet vlla unë ti. Po këtë po unë jam ti- ti shpjegu, o Unë vlla. ti Klevi, a kena ne në në, në WhatsApp e e në Instagram, a kena bo në herë kështu muhabetesh? Kur, o vlla. Kur hyni ky TikToku, ku- se edhe ças na bota ai tjetri, Edhe këtu dallavere, kemi munojt e kemi majt shumë. ai katri na bote dallavere, hika erdha, ha se do visna, Po. neve prap rrishim me njëri tjetrin. As që na mërzit në herë, as që kena përmend në herë live, a kupton? Aq jam. Po TikTok ishte ndryshe, vllai, TikTok ishte ndryshe. Nuk që nga Instagrami ka qenë në Instagram të alë ka e më shumë shaka Vlla, tu ishte leku, njerëzit shikonin lekun tu. Ne shikonin me kalu orën, kurse njerëzit shikoshin lekun. O, ca. Mes lloj lloj këtu. O ca, mos e vrit mendën në zemër. Do i gjeni Big Zani. Të vrit zoti shok. La leku të prish o miko, thot Kush Milani. nga ne u fuste për lek tu? Kush të rrote kaj, më kur do të mija dita s'ke Leku, leku të Mase shqip, të pite cigare me pi klebjo ke shtëpia, këtu nuk u- nuk i nuk i hate kaj. E Po, kupton? po për TikTok po. Po vlla. Vari Kurse tjera nuk fusin për lek tu. Xhulo natën. Po kur si je si ai tjetri, vlla nuk e çon dot veten në vend të atij tjetrit. Mu Maj vendin tat. bravo. Instagram, Instagram janë të rindë për Instagram, o grande. Ky emër. Po, nuk është nuk është racist peshinci, vllai. Prandaj. Gjoni tash e çuna. Unë për ne kam thënë, në fillim. Qofse do të rrim, rrim 3, 4, 5, 6, 7, 8 veta. Edhe loze me njëri tjetrin, edhe shty morën, edhe nuk doli pije me njeriu. Mos me fut njeri. Legu, Legu është shoku im këtu, blen vetëm kurvat dhe burrat. Kështu që unë du të rri me njerëz tamam, sikur me me Olcin, Peqinsi, Fabio, profesori e tjerë e tjerë që kam i fut, vërdall, jo të gjithë janë njësoj. Dihet e muhabet. Por jo me lpi njeriu dhe shok. Po bleve për lek, vari karin ke mbaru punë o shok. Po lekët janë ta dha truni vllai shkove në kazino i le të gjitha. Kam një shoku në Brazil babale. Vlla këtu nuk blet do të asnjë. Ai tipi puno, puno Leku sot e ke, nesër s'e ke, o gjigant. Ai gjo, Shoqëria të babale, duhet, kam- vetëm shoqërinë e ke për jetë. Po pa të shoqërinë e mirë e ke, se ke, i ke Kam- mbaru punë si askushi. Kam një shoku babale. Ai rri rri. Po ca han, mos e vrit mendin o zemër. Ca han, për zotin mos u vrit siklet o zemër, për zotin. Rri rri i bo i bo 1 milion 2 milion. Vjen një moment ja merr ajo koka herë, shko futet atje, ja fal aty. Pastaj bo pauzë një javë me vetveten, e le pastaj prapë një vit, e kap veten rrëshket. Kështu që legu vllai, sot e ke, nesër ta jep truni ikën i shkatarron, a kupton? Më Po po është fytyra, Në zë leku, leku sot e ke nesër s'e ke o vlla. fytyra, fytyra është Po gjë që fytyra të ngelet o vlla, fytyra brënjë. Por fytyra të ngelet tani, fytyra të ngelet edhe kur të vdesësh, që çaj le Edhe mbasi të vdesësh të ngel fytyra o vlla, kupton kesh Çfarë po ide. them po? Leku s'të ngel ore. Do të kujtojnë o vlla, gjithë jetën do të kujtojnë. Po Një dalin qojë çuni im rrugën mos i thënë çuni aty të ushqimit. ore. Se shi ai rob mbill. Kalo fëmia në depresion me i thon, a më se djali aty të ushqimit ishte. Vare kar. Kupton? Po s'ka gjë më sa të kuptoja mos e vrit mendin në mërë shtëpisë. Për zotin e madh mos e vrit mendin, o zëm. I po se 7 vjet në TikTok kam lënë lesh të isha më i miri. Tash më dol dora sa var kush. Ah, Po normal, merri poshtri. Unë nuk kam thënë edhe këtyre që rrin këtu, më rop shtëpi them sinqerisht, o shok, mu më duhet O vlla, mu më duhen njerëz, edhe këtu me komente, njerëz që më rrin për ditë. Më duhen njerëz që të më japin suport ë me fjalë të mira, o shok. Du, o vlla, e kupton si- për çka kam nevojë unë apo s'e kupton? Ndoshta edhe s'e kupton njëre, se s'keni qenë herë në burg. Alex Visha ka Ore nuk ka lidhje, kanë gjujt shumë njerëz kanë gjujt o plak. Ishte thjesht lojë. ore. Humbëm fitum vari karin. Okej, u mërzita se nuk fitum, se normalisht do ta fitoshim lojën, po që vari lesht. Iku tani më bet. Nuk diskuto më kush erdhi, kush erdhi. Erdhi ja ku i ke, i kam bërë listën, unë e ke atje ke me video të gjithë. I ke të gjithë me video. E keni post. E shikoni se kush e ka gjujt. Peqinsi kishte kap MVP-n? Peqinsi kryeson me 3 milion pikë aty në vend të parë. Shtyll gol brenda motrën pill. Por e maj se është TikTok prioriteti apo. Herë Peqinsi. Edhe me me Rezartin, ti më gjesë mu. Kush ta mori lojën ti? Po këtë dallavere këtu në Po TikTok. Fabio, kush ta mori lojën? Ha? Kush ta mori lojën? Ato 20.000 euro të mjetë. Fabio është i smun në lojë. bro. Për zotin, për për ne thash. Fabio, Do shok të mirë. Fabio në çdo lojë vet minus. Minus veti. Minusi e gjysën ti merr TikToku pa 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 Të më them për zotin shok. I kalove nga TikToku në TikTok i gjujtë e gjysmën të tha kinezi. Po Tani u suzia gjë. Po, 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 sa lek mund të ketë po ai ai që e ka bo TikTokun. Po, u zi gjë tani. Mund të jetë më i Unë futa pasur. 20.000 euro, E, u Më gjitha i ajo pasur lojë. mund të o jetë. ajo. Fabio, o Wallah, Fabio. 8.000 dollar, unë 20.000 euro, 8.000 dollar, o vlla. Mua O të Fabio, tilla ishim gjys për gjys. O Fabio, ishim ishim me Peqinsin te te Green Coasti. Green Coastin e ka bo zemër më. Ai ngjo. Edhe tu ne shazllon, ne kthe kokën Peqinsi. E, po sa lek ka ky ma po. I bëtë llogaritë Zamir Manës. E, fillova, fillova unë me këtë vlla, sa lek mund të bojnë ditë ky vlla, si e thoshte. Ha, sa mendon ti? O vlla, gati orë muhabet me i bë llogaritë tjetër, në o shoku. Dhe nuk të del, nuk ja bën të del. Ka zero ja ka vazhdu ajo? Me më malë që ne që bëjnë një llogarit Zamir. O, Ai. ka zero ja ka vazhdu. Po ku e di unë nga e ka vazhdu ai, po unë s'dim historinë tonë. Gëzuar. Gëzuar dhe. E ka Po, shumë mirë. Nuk dëgjosh e brother, po tash i kisha vënë gishtin. Apo çfarë E- vjen për O Fabio, ka shumë njerëz të suksesshëm, o vlla. E ki pati si vishën ato? Nëse na bi lek në dorë, unë do të marr varë të trash, o vlla. Të varë se tu si loc. Unë kam 2000 blejmi për rrobë. O vlla, po ne, ne, pa qa thot, jo, vlla, makinë e mirë. I ki vërë e ti, vlla, shtëpia duke ra, makina është përpara shtëpisë Ferrari. Mu për lekët kaj nuk ma. ha. Leku është një numër. Jo me llafe, o, se këtë shumë të shubu. O Fabio për zotin, Një qirëp e masakroj. Këtë më thonë se di si s'ka mallku leku ty. Mua të rëmpit, po s'më mallkoj. mu më ka mallku deri diku. Mallko, mallko ai muj, dhe bu, bëm kamikaz. Po s'ka mbaruar loja. Vdiqa. Vdiqa, vdiqa, mua të rëmpit. Ol, sa të hap lojën. O çuna jeni 3400 veta, bëni çik follow të gjithë valla. Shkujti njoni këte, shkujti njoni këte o pëqenë, Zamir Mane ka pas numrin në Austri, thot, në vitin 97 me 1500 pika. E kupta vetë. Me majt hallin e Zamir Manës morën fund. O vlla, pa që thua. Na mori lumi. Nuk dëgjosh o Fabio. S'jam të folë, vlla. Vetëm ky më mek mu. O vlla, vetëm ky lloj personi. Po folë ku je valla. E, Po, ky Fabio. më mek fare, o vlla. Po Fabio, qa dita është vllai? Po qiva more. Jo, E jo, sa, jo, e sa ta ditë është? ka po gabime, jo. E Dy tre para, e orë. para. E para, e para e nam rregull po. Razo. Ne, edhe, edhe nesër vjen a mirë, pas nesër brazer unë Deri, Nisa. unë do të bëj vlog. 18 ditë. Martës, vlla. 18 ditë. 18 ditë ka që nuk është u fare. Nuk ka pastru gjaku, ka o vlla po çmend. Jo, nuk ndje mirë, sa më pastro gjaku e qifsha more. Si kam bë unë, po si këtë bë njëri nga këta o, sot pranaj. Se unë i kam bë dije. Si këtë bë pëlqen si Olzi se Fabi. Qa? Po update TikTokut. Të duhet me i bë? Qa do bësh? Pranaj se po duhet me bë update TikTokut se s'gjon do dorezat njerëzit. E, po pranaj s'marr doreza unë? Ai ka bë update. apo? Jo, ku Po vllai, po qa ku ditë jap unë o babale, unë duhet me Ma ia si dhën do telefon. doreza. Unë mora shpar doreza. Para pak minutë. Unë duhet me e dorëzu telefonin me ma rregullu se s'di. Mi që pas kemi pas doreza të tjera, mi që kanë hedhë tjerë valla. E, po unë pa, unë... Do ta kem unë pasaj. Prit ta shoh. S'më kërkon mu për update. Olc, Vën pall ke bo, po, po, vën pall loj ke bo. E. A ke shok në Londër vllai? Kam shok, kam kështu. Loj pa projekt fare. Jo, jo, mos më thot jo, më nuk më thot prit të bëj update. A më shkën do syzet? Në bingo për rri mirë, në të shmenë. Po, a. Sa i lodh isha unë kur erdha vëllai, për stesha me hy, prap hyna e honga. Na është bo smuni, o shok s'rrim dot. Po që është ja për zotin, në në kam. A thonë. Unë e kam bo update, nuk më thotë gjë për update. Dot. Po Fabio, foli lojës më vëllai. A di po të qinzi. Foli lojës o shok. Tuna. Gjendja e rëndë. Po, o lordi qiellit, po të qëngun e pi vllai, shkoja futi ndrim gjaku, e le. Po ti këto si e le. S'jam nga Kuksi, vllai, jam nga Dibra. O Fabio, ke më të madh? Kush rej me Kuksiant? Ah, ma ke thonë. Ja ka falë njënës. Në kërë për dhe shife. Piva vepra. Nuk e di pse. O Fabio, se ke më macën, a? Kishte një tre vjetë që ja kishe lënë asaj. Ndoshta se kam bërë tash, bë update ri se kam bërë njerëz, se më bët automatikisht. E përzuna, i thash merr dhe macën që i pështon pjell. Po ku po ku në roje me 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 shku me i gatu macës, me i dhanë ushqim macës. Për zotin e ka pas. Maca e Gagos është në Dubai, o shok, tu bë jetë luksi. Atë e kishte shpenzimit një mirë mu. E gjobë ti që ka jo, e lash me gjithë macën. I ka bërzat të ti. Pablo. Prej ti 15 vjet ajo goca, vlla. Po nuk nuk ke trup që e thu, mos e thoj pra mo. Jo, jo, vlla. Se kam marrë punë, o vlla. Drotam, drotam. Se më kapi tash ik shpitan, o vlla. I kërë drejtë se është të lodhë të marrë me mu. Kjo i marrë fare. Unë jam vit i flisja. U do të me bo një, para, një muj para kështu. Po, privat. Që ja kemi pranoj, të të pranoj. 5 minuta. E i thoshëm, për 6 muj do të meritojmë kërkesën tonë. Nëse ke fillu. Po baba, ja dolën vend të parë të paktën. E ore i dyti. Po si kam se po i pas kanë gjyt në tjetër më shumë? Ishte i parë 2 milion 800 mijë, unë isha 2 milion 300. Çfarë thu? Po po që ke pas këtë fort i rënd listën. Po, shumë fort. Rusët bla, pëlqen se rusët, po gjithë rusët mirë. Jo, shumë e shkreta, shumë ja. Ë? Besnike vlla rusët, femrat ruse janë besnike. Ja qip. Kur e kalojnë babalja, çfarë loja Pikachu? I le që aty më shi, që aty të presin 10 vjet. E me të prit si zonja, jo. Pa çdo kush. Ta. Çdo racë. Po e di mirë. Çdo racë, jo vetëm rusë, Po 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 mirë. Ai ta vera. Jo të Pa, të më presin. tërgu mua pëlqen vetëm për femra mos më fol vlla. Jo. Mos më i Pablo, lëre Pablo në zemër. Ke më eksperiencë, ke drejt. O Filip Jo eksperiencë. U ka tërë. Dhe ka pas vajt një, një ka pasar një kohë që dhe kur e qishin pidhin e vetë femrat u do të më pagu taksë. Nuk e ngjova se s'më la babal, qysh? Ka, ka qenë një kohë para të shumë vitesh, se mm. femrat kur e qinin pidhin e vet u do të më pagu taksë. Në bank? Në gjë që po them se në të e po të E ka. Jo, gjithë racët. Në asnjë o vllai, s'kam bërë sherr, të bëjmë sherr, ne ashtu se lëna. Qa sherr të bëjmë ne? Kena byth ne me bërë sherr. Shive pinjolli, më shi sa i marum jam unë vje që pinjolli lule, shok. Pa të e thash, besnike rusët, unë këtë e kam pas rusët. Vazë. Moldave. Londra, never ndodhe në për qytete, ku e di si di, kush i harroj unë ato qytete, Luton, Kush nga ku di raca si jonë ka të pret emra. 15 vjet? 15 vjet, ha? Kush nga raca jonë? Me të precizonjë, jo. Opinion, është asë. Jo, O, zot. të rrallë ke shtëpia. Fabiola. O zëmra. 15 vjet, Na fol çik për veten. 15 vjet e Fabio unë s'kam gjuhë në herë. E që do bëhem si Ismail Qemali, unë shok edhe Sori pak. vlla, këtu. Do na bëhet mjekra bardhë, shok. Po vlla nesër. E besoj, po them s'kam gjuhë në herë 15 vjet që të presi. Po po, nesër kemi lënë e madhe çuna. Po si e se s'ke gjuhë, shok, se ka burrnesha presin një, o vllai, ka burrnesha, shok, që ju ka vdek burri, sa kanë shku në martesë, kanë i fëmijë, dy fëmijë kanë rrit aty në shtëpi, shok, po çfarë s'ka thënë gjuhë ti më pëlqen, ku jeton ti? Be, unë s'mund E po ti them, thosh hik o vlla, ti thosh unë hik. s'kam gjuhë valla, që më thon kot, më bë kot. Unë s'kam gjuhë në herë kështu, që Po 15 ke vjet. gjuhë, po je, po s'ke I kanë pranuar. majtë, i kanë majtë çunat në burg. e, Shumë Po shaka. I kanë majtë me rrena, me mashtrime, me dallavere. Me rrena s'mahet o vllai, për mendimin tim më mirë i Kanë thu. majtë shumë çuna burse, me që i di. Jo vllai, më mirë i thu Kam pas lekët me shumë ato. të mi, gjona që kam pa. Ti e thuaj Ols, ka pas apo ka? I kanë Ka majtë, pas edhe ka, Sa shok. kanë dalë jashtë, i kanë as i kanë taku fare. Por po kanë të ketë valla se ne nam ne po shikojmë kështu. Po si o 500, po s'ka lidhje besnikëria, vllai, fem ka femra besnike sa dush, shok. Por e besa, po ka se s'ka, nuk hajmë bar njerëz. Ka, por se s'janë të gjithë njësoj, shok. Tani nga që nga që kanë dalë pisllia, po shoh babale si rrin besnike. Po për ne s'besojnë valla, shej me tri. Shive ti. Hajt beso ti. Po ai ke foto atje atje mbrapa kush Ai është? mbrapa. Ai Për të gardim valla. Ai si duket se spion në mbrapa. O baba Për leru. të gardim valla. Sa desha me thoni emër unë, po ky tha spion Vatikanit, s'po e tha. Do thoja, thoja. Ja, Vatikan. Ka mendje. Është Klevis Çela kush. Të rujt si s'ku të thonë, inshallah po e zë gjumi babale. Po si i boni këto foto, si i boni këto meme më shoku, si shkruan ato, si Më i është boni. Klevis. I boni këto meme, o miko. Qa ka ne ka ne program. Kjo emër ka, ka qenë ka qenë kjo kur isha unë kur kam qenë jashtë kush. Jashtë, jashtë ka qenë jashtë, ka qenë në Apo Rusi. pak lojnë, apo. Jo, është bullgare, romune, ruse. Djali, pompa djali. Peqins na tërgoj çik për jetën sentimentale tënde. E gjendë si ka ik mendja. Është drejtori i burgut mbrapa thot Pablo. Po ti e Pablo më kesh një fare, si e ke lënë lojën për 600 pikë, ti për 600 pikë, bëj shifsha e jetën.